Përshëndetje, shikustemi. Sot të kom vendos t'i zoto pitalka për Ramazan, dita pare Ramazanit. Do pitalka përbërësit i kemi këto. Ujë 300 ml, kryp, kvasac, edhe miell, që të se në duhen. Qesim ujën, 300 ml të kamin, edhe qesim farën e bukës, gjithashtu shumë është kjo, me aqit krejt. Në do t'a lu. Edhe i përzim pak, i trezojnë. Dhe ju përshëndes dhe ju boj për hajrë Ramazanin apet. Çdo ditë Zoti ka bulli e pranoft krejve të gjithve. Qesim pak miell këto. Pak. Sa farën talon me ardhën. Trezojna. Edhe e lojna 15 minuta ose 20. Takshinim është bu gati. Fara gati që pas ka ardhën. Qesim edhe 100 mg ujë. Qesim krypën. Jo shumë plot. Lu këto. Wallah. Me bismillah qesim ujë. Këtë miell e kemi shumë të mirë, tip 488, grifik. Ma i mirë i grifik është i egër dhe i mirë. Ka është se gati e kom zanën, mboja kapakun, e lojmë jarë 20 minuta, ukt edhe njëherë do t'i sjellim, se më të mira na bohen për mi hek edhe njëherë mi sjell. Ka 2 herë e mi sjellshme qëtërherë, i bashim bukt shumë të mira. Pitalkat e mira janë. Ashtu bona 10 minuta, edhe një 10 bilo, janë dojmë shti kapakun. Buka është gati, ka ardhën që 2 herë une e pilotu bo, taman 2 herë, kush do edhe ka 1 herë mutët me bo, kush do edhe ka 2 herë, këto vinë shumë të mira bo. Qesim miellin këto. Edhe popullore këtë pësine kemi gati.
lojna në 4 pjesa. Dhe ju vëllojmë i lom një 5 dakika, pak sa të vinë, të ne do t'i hollojmë dhe i qesim në tepsi. Hollojmë lukët e vogla, kulacët, pitalkat e mira. Hollojna si përgaqa. Qesin ka pak miell, që mos të ngjitë. Bashën të mira. Edhe i lojmë një tepsi. Lojna qëto, edhe i me lojna, i lom një 20 minuta, thësht i me ardhën. Bukët kanë ardhë gati kemi, edhe i pjekum në shparet, me lak pa kusipri me me di kuq të vejës, e ke bojna sosën, në lagmi bukët. Ura është e gati, e këmë shumë 250 gradë, bukët kanë ardhën, të bira po dukur. Këtu do ujë edhe do miell e qesim, bojnë sosë edhe një veja qesim. Këtu i bojmë dhe i lagim sipri. Gati e kemi. I lagim ka pak pitalkët me ujë, edhe me miell, edhe me të kuqin e vejës. Edhe tash bukët kanë ardhë, se na qojnë kore, një 2-3 venda. Kjo 4 venda u bo, edhe që kjo 4, edhe që kjo 4. Që kjo 4 dhe ishtim në shpëret të furrës. Furra është gati, ishtim i pjek, bismillah, shpejt. Këtu për 15 minuta gati kemi. Bukë të këshyrja, edhe një herë. Pitalkët e shpijës, edhe pak do të pjekëm, t'i sillim, gati i kemi. Shumë të mira janë, nuk t'i
kemi pjekur gati u bo. Nuk të i lo me forcu pak se ta manjo të pjekta këto. Si të furës kismet. Hekim prej të pësijës. Lëmë që tu. Hazër. Lëmë pak. Me të zutaten. Shumë të mira. 4 vegeni, 4 pitalka i kemi. Bukë shtëpijake, bukë të mira shumë. I lëmë të ftofën pak të zutaten. Edhe iftari gati. Të buta si pamuku. Varë të mëzetë. Buka gati, iftari është gati. Këm pregadit sarma. Me lakun të fshi. Na bofshin mirë, për haj Ramazanin në kovë të gjithve. Edhe pitalkat të mira shumë. Ftofën pak, e du t'i pres pak, për herë dhe ju përshëndes, të gjithë ka zemra. Na boftë mirë, kjo sarë më shmosht e mirë me lakun të rshi, po se kom qitë në foto, vetëm qështu, na boftë mirë, pitalkët shumë të mira janë, të ta presim një pitalk, e presim me thikë, të sikulaqa të grugull. Nëna jeme rametlia, të mira, pitalka të mira, pamuk të buta shumë, të mira, ta janë. Dhe ju përshëndes të gjithve, urime Ramazani, apet edhe njëherë, edhe për hajr ju koft, edhe me këto pitalka të nxehta na boftë mirë. Buka jonë e dashur. Vetë shaku pregadit është ma e mira në botë. Ku kanë pjekë taman, sinxer, të mira, mieli shumë është i mirë, na boftë mirë, ju përshëndes të gjithve dhe ju uroj shëndet të mirë, inshallah për hajr. Ramazani krejve në ndihmofti madhe i Zot.